futbollistëve të kampionatit shqiptar në kombëtare për miqësorët me Arabinë Saudite është parë si një hap mjaft pozitiv nga ish-lojtari Andi Lila. Ai ka edhe një këshill për lojtarët që do të marrin pjesë. Një nga njerëzit që ka kërkuar me forcë që në kombëtaren e futbollit duhet të ftohen edhe lojtarë të Superligës është Andi Lila. Ish-mbrojtësi shprehet i lumtur që më në fund përfaqësuesja kuqezi do të përbëhet më së shumti me futbollistë të kampionatit shqiptar. Nëse kemi futbollistë të grumbulluar për ekipin kombëtar nga kampionati shqiptar, pa diskutim do të kemi një kampionat më të bukur, do të kemi më shumë tifoz në stadiume. Kampionati jon kombëtar është një kampionat që duhet bëhet brand. Në vitin 2011, Josip Kuzhe, trajneri i kombëtares, në atë kohë bëri një grumbullim të tillë në Turqi. Pranë skuadrës u afruan shumë futbollistë si Odise Roshi, Sokol Cikalleshi apo edhe vet Lila. Ai ka një këshill për ata që do të nisin grumbullimin më 22 tetor. Duhet të jenë në formën tyre maksimale, që të shprehin të gjithë talentin e tyre, jo vetëm në ndeshjen kundër Arabisë, por edhe në çdo stërvitje, në çdo grumbullim. Në këtë ndeshje do të ketë menaxher të ndryshëm, pra çdo futbollist shpresoj shumë që të ketë një performancë mirë. Ndeshja miqësore me Arabinë Saudite do të luhet në stadiumin Al Nahyan në Abu Dhabi.